Mirë se erdhët në zonën e artit dhe të kulturës. Besa Myfti, ju kam rritur në studio. Bes, faleminderit. Mirëmbrëma. Më ka bërë përshtypje fakti që ti i ke shtuar sët për të komunikuar me publikun franceze, frëngjisht falës. Është e vërtet, sepse Beza është një shqiptim shumë i keq i emrit dhe për të ruajtur të njëjtin shqiptim si në Shqip, kam qenë e detyruar të shtoj sët. Okej. Ti ke thënë njëherë, më ka bërë përshtypje që letërsia është nostalgjike. Do të thënë, ajo bazohet mbi kujtimin, rikthimin e situatave të dikurshme, një lloj rivizitimi. E bën kjo letërsinë problematike në qasje, ndoshta jo moderne, mbase jo të ndryshueshme, si më thënë, është kështu si liman shpëtimi për shkrimtarin, apo është e natyrshme ti kthehesh gjërave të dikurshme? Unë mendoj se vetëm fakti ti je shkrimtar do të thotë se do të lësh një shenjë. Qoftë nga e kaluara, qoftë nga e tashmja, po qoftë edhe nga e ardhmja. Dhe të lësh një shenjë dikund ka lidhe me nostalgjinë. Këtë mendoj. Në 91-shin, ti ke bërë skenarin e një filmi të realizuar në atë kohë nga Radio Televizioni Shqiptar. Natyrisht ka qenë 91-shi, ka një lloj naiviteti gjithë trajtimin ngjarjes, sepse ishte naive shoqëria shqiptare në atë kohë që dëshironte të ndryshonte edhe akoma nuk i kishte ardhur koha. Në qoftë se të njëjtin film sot do kishte të drejtën ta bëje, do ta bëje ndryshe? Dhe si? Besoj që do ndryshoja disa gjëra, por thelbi nuk do të ndryshoja, sepse historia është bazuar mbi një histori të vërtet. Skenari është bazuar mbi një histori të vërtet. Kjo më dha iden që të shkruaj një film, të shkruaj një skenar për film. Dhe pastaj zgjidhja do ishte shumë më e guximshme, në kuptimin që për mendimin tim, ajo e linte dhe ishte të dashurin dhe të dashur në arshëm dhe vazhdon të vetë me kalamanin e vetë. Dhe në kjo ishte zgjidhja që kësha dhe në skenarit. Pastaj, ajo që zgjidhja që ju dha, ishte që nuk kuptohet shumë mirë, por në fakt është një femër që të dy meshkujt në momentin që ajo i hedhë, e duan, dhe thotë s'kam nevoj për ju, ju e treguat vetën. Edhe vazhdon rrugën e saj. Si ishte në atë ko të ishe në një rreth ku kishte një proces interesant krijues ku aktorët ishin aq të famshëm, si më thënë, Ndriçim Xhepa, një personazh jashtëzakonisht i dashur i kinematografisë shqiptare, Luiza Gjuvani, shumë e vlerësuar nga pamja edhe e kritikës, e aktore tani më shumë e... Si ka qenë atë kohë atmosfera? Unë do desha në fakt që të kishte aktor një çik më stronco. Më të qinj. Më të çuditshëm. Më të çuditshëm. Më mistrec. Dhe, po, dhe i propozova gjithashtu Albert Mingës, po ai tha që ai publiku duhet të ketë simpati për këtë vajzën dhe duhet t'i vi gjynaf. Kurse unë desha diçka kështu me flokë të kuqe, një vajzë ekstravagante dhe e lirë. Këtë kisha menduar si personazh. Kështu që filmin e bën e shkruan skenaristi, por e bën regjizori. Kështu që nuk mund të them se si do ta kisha shkruar, unë kështu e shkruajta. Pastaj filmin ja jep në dorë regjizorit. Qartë. Ti ke shkruar librat e tu fillimisht në frëngjisht. Dhe më ka bërë shumë përshtypje tregimi se në fillim ke punuar, ti e kishe të siguruar jetën, por ke punuar për të lexuar në frëngjisht njerëzve të moshave të ndryshme të paaftë për të lexuar, për të perfeksionuar frëngjishtën tënde dhe përveç kësaj ke thënë që frëngjishtja kur shkruan, sidomos në fazën fillestare, ka një lloj komiciteti, pra një lloj sensi jo qesharak, po një sens gastor, simpatik, të cilën nuk e ka Shqipja. Është vërtet kështu? Kur je shqiptare, nuk e ka Shqipja, sepse në Shqip, gjërat më dhimnin, ndërsa ku i shkruaja në frëngjisht, i shikoja me një sy komik. Është tamam si kur njëriu merë distancë nga diçka, kur e ka dhimbje në trup, nuk qesh dot, por, ose kur për shumull me harpagonin, pse qeshim ne, a i është shumë fatkeq, a ti ka umë parat, a i vuan,
por nuk jemi ne që vuajm. Kështu që dhe kur shkruaj në një gjuhë të huaj, është sikur e shoh atë gjën që më ka ndodhur nga larg. Dhe kjo krijon një lloj distanci, krijon një lloj stili ironik. Në fakt, un kam punuar si dam de kompani. Domethënë i kam lexuar personave, sidomos një mjeku, dhe kam shkruar dhe një libër mbi këtë eksperiencë kaq të bukur, nga që nuk desha që të bëj një pun vetëm për fitim material. Thoja çdo pun që do të bëj, dua që të mësoj diçka dhe të më pasionoj. Dhe ishte gjë shumë e bukur t'ju lexoje libra njerëzve të kulturuar që nuk kishin më sy për të lexuar. Dhe këtë kam bërë si pun, domethënë kur vajta në Gjenevë, si pun studenti. Isha studente, edhe kisha këtë pun dam dhe kompanji, të bëja muhabet, por me kusht që të më korrigjonin gabimet e fringjishtes, po bëja një orë shëtitje me një grua shumë të kultivuar që fute. Hebre. Hebre. Dhe i thosh që të pranoj të jem dama juaj e kompanjis, por dua që të më korrigjoni kur bëj gabime frëngjisht. Në mos gaboj, ndoshta jo Le Figaro, por një tjetër revistë shumë e rëndësishme e botës e letërsisë ka thënë që ju keni një frëngjishte të shkëlqyer. E keni ju? Nuk mund të si them... Si me thënë, deri ku navigojmë në zonat të shkëlqim o jo shkëlqimit? Deri ku navigojmë, do më thënë, unë në atje në Lozanë, ku punoj, jap një atelier de kriturë që mësoj frankofonve si të shkruajnë frëngjisht. Por, kjo zotë thotë, po, do më thënë, unë pregatis dhe tani librant me tërgimet e studentve dhe ju korrigjoj frëngjishtën e shkruar. Por, nuk jam akoma në nivellet e shkëlqimit. Me gjithse të tjerët, do më thëmë frëngjisht folësit, janë më poshtë se unë, kjo nuk do të thotë se unë shkëlqej. Okej, me pikat e referencës, në base. Me pikat e referencës. Ju keni thënë që kur përktheni, dhe praktikisht ju e shkruani në frëngjisht, për ta publikuar në Shqip, e shkruani dhe njerë në Shqip. Dhe është Shqipja juaj, o Shqipja në përgjithsi, kur vjen nga frëngjishtja, dramatike, tragike, si vjen Shqipja? Si vjen Shqipja me atë vrullin që e lumit rëmbyer, të shkëlqyer, që sjell dhe kërcunje edhe nuk di gjërat të bukra? Shqipja është e jashtë zakonshme. Shqipja është e jashtë zakonshme në dialog. Dhe unë në dialogjet Shqipë adaptoj, shumë, shtoj. Ndërsa në përshkrim, kam përshtypjen si kur fjalët, do me thënë, ne kemi shumë jashtëzakonisht adverb, do me thënë, ndaj folje, dhe përsendet jemi shumë të kursyer. Dhe në fakt, në frëngjisht ka një fjalë të veçantë për leckën që lan enët, për leckën që lan tokën, për leckën që lan xhamat, kurse neve kemi fjalën në leckë dhe pasaj shtojmë paragrafin. Vile, themi për shumë që e kemi bërë dhe leckat njëri unë, ose nga ka bërë leckë. Shqipja është gjuhë shumë e pasur, unë kam mësuar të konceptoj në frëngjisht, ndoshta sepse edhe për të shkruar në fillim fare, më hoqi turpin frëngjishtja, kur shkruaj të romanin e parë, thash, unë do t'i fus të gjithë ata që njofë, se asë njëri nuk do t'a marri vesh, është e vërtet, është e vërtet. Unë jam këtu në Zvicër dhe kisha përshtypjen si kur nuk do dihej nëse kishtë ndodhur apo s'kishtë ndodhur. Dërsa në Shqipëri, thonë, ka ndodhur, por nuk ka ndodhur kështu. Me një fjalë, të shkuash për një publik të panjohur është një lumturi shumë e madhe. Dhe pastaj, po, të përkthesh në Shqip veten tënde, është një lumturi akoma më e madhe se mund ta trajtosh sa herë të duash. Veten tënde dhe të tjerët. Dhe të tjerët. Ne të dy kemi një gjë të përbashkët. Ti ke qenë gazetare. Po. Dhe ke punuar në fillimet e tua si vajzë e res apo ke mbaruar shkollën për gjuhë letërsi dhe ke punuar ke skena dhe ekrani që si fëmijë dhe si të rinj në atë kohë, ne na dukej më e pafajshmja e politizimit mizerabël që kishte ajo kohë. Skena dhe ekrani, se flitej për skenën dhe ekranin. Dhe, të më tënë, qëfar mund të thoje aty? Okej, i shërbente superstrukturës, po të duash
mund ta trajtosh pak si ndryshe. Si ishte punoja atje si gazetare e re? Çfarë situate ishte? Ishte maçiste, si më thënë, ishte shumë mashkullore, ishte kontroluar, ishte e palezetshme, nuk ti ndihesh e shkëlqyer, po përjetoj një ëndër të bukur si... Kam pasur një eksperiencë shumë të veçante skena dhe ekrani. Së pari, unë isha vajzë disidenti. Dhe asë mund të bëj fjalë që unë të punoja si gazetare. Unë nuk i lexoja gazetat. S'kisha asnjë ide se ç'a ndodhte, thoja gjitha janë gënjeshtra dhe nuk kisha, isha e vetmja gazetare që s'kishte lexuar asnjëherë gazetë. Dhe besoj që do isha krejt e pa aftë të shkruaja ndonjë lajm. Stop. Atje, po. Të lutem. Kur ti ishe vajza e një disidenti, si u shkollove dhe si bëre, si kape atë të punë aq të rëndësishme dhe të... Po. E kam treguar tek rrëfime nga vendet e harruara. Me një frazë duam, nëse nuk duam përsërisin. Faktikisht, Alfred Uçi, që ishte ministër kulturë në atë kohë, unë kur vajta në takim për të kërkuar vend pune, duke menduar se do ecte paranormalia, thoja, më pyet vajza e kujtje, vajza e kujtje. Dhe ai tha nuk ka mundësi tjerë tjerë, dhe kur po ikja, më pyeti, më po ti miftiu e kujtje ti. Dhe i thash jam vajza. Ti mund thoja e Manushit. Jam, edhe ai faktikisht më tha, ai diti tha që unë me baban tënd kam qenë në një dhomë kur kemi qenë në konvikt student. I thash e di, po pse nuk ma the? Në fakt unë e kisha thënë, por në një formë tjetër, që të duke sikur nuk e kisha thënë. I thash mendova se nuk do të ndryshonte asgjë. Dhe ju prek shumë, sepse babain nuk e ndimonin dot nga që ishte disident, por e donin. Dhe duke më ndimuar mua, në fakt, ishte si kur shlyeni një loj borgjë ndaj babajt që e kishin lënë ashtu të harruar në një barak ku kishte cigare. Dhe ai më tha këtë frazë, unë do të ndimoj, tha, qoftë edhe vetëm pse je vajza e Mehmet Miftiut. Dhe njëta gjë dhe me dritërojnë, do me thënë, të gjithë ata që s'kishin mundur të ndimonin do të babajnë, më kanë ndimuar. Dhe unë arrita tek skena dhe ekrani, ku kisha një kryeredaktor që është një poet jashtëzakonisht i mirë dhe një njerëz jashtëzakonshëm. Dhe rrëfime nga vendet e harruara janë disa, është një kapitull i tërë që i kushtohet ndotë zgjetjes. I veçantë do të thotë. Ishte krejt i veçantë. Gati në një kuptim me edhe pse është mbajtur si poet i shkëlqyer, me një lloj shqetësimi janë pranuar këto mendjet e rralla, të veçanta, rreshpja e ca të tjerë, të cilat kanë qenë ndryshe. Po. Ai ishte krejt ndryshe. Dhe unë kisha fatin që Sadia Golli, gruaja e drejtora Gollit, punonte aty. Dhe katër persona që kishin punuar përpara meje kishin hikur se nuk i donte Sadia. Mua Sadia më donte. Sadia ishte feministe. Ishte grua që i përkrahte njerëzit në vështirësi. Do me thënë, dhe ne kemi kaluar 4 vite jashtëzakonisht të bukura. Do me thënë, kemi qënë si familje. Dhe ishte grua e guximshme, me shumë humor. Bile ndë njerë ku aria, këshun, nuk që ke për punë, sot, dil gjujmë, thoshte. Se që ke bo shumë e bukur. Jemi duke folur, dashur të rishikues, në zhargonin e viteve 80, dil gjuj, do të thot, dil shih për djem të bukur që qarkullojnë në përtir pashëm, që qarkullojnë për Tiranë atë ko. Edhe kam një nostalgji jesë zakonisht të madhe, dhe kur i ka në Zvicër, do me thonë, mendimi imi par i thash në të zgjetjes, dhe gjë i thash maruaj vëndin e punës 6 muaj, sepse ka mundësi që të kthehem për sëri, ka mundësi që të kthehem veti dytë, sepse buri im zviceran thoshtë edhe unë duat jetoj jashtë shtetit, dhe ka mundësi gjithashtu që të, do me thonë, që të ri. Dhe mbas 6 muajve, revista mbyll, dhe ishte edhe një nga arsyet që unë nuk u ktheva në Shqipëri. Prasim pak për Desami Perdu, je ne parle pas français, nuk di frëngjisht, por miqtë e humbur, apo? Më ka përshtypje diçka e jodhja. Ti e lexon Shqipërinë ndryshe, një pjesë nga miqtë që ke pasur këtu janë të fuqishëm politikisht, ke ti të njëjtën miqësi me ta se këta që shkojnë në politikë e harojnë miqësinë, tjetër dehje kanë, tjetër adrenalin kanë, nuk kanë nge të bëjnë bisedat e miqësisë dikurshme. Është rasti dhe për ty, ja? Unë faktikisht kam, si që them atje, shumica e miqëve të mi janë jashtë shtetit.
Do me thënë, është, janë ata miqë në telefonin tënd, janë me 2-0. Unë nuk kam miq, po numra telefoni që fillojnë të gjithë me 00. Ata miq që kanë ngelur në Shqipëri dhe që kanë të njëjtin pozicion siç kishin kur ne filluam miqsinë, i kam akoma miq. Por kjo shtresh, domethënë mikesha, sidomos unë kam pasur shumë mikesha. Kam patur pak miq në kuptimin, për shembull, ndodh zgjedhja ishte një mik. Është ka vdekur. Arben Vebiun e kam pasur mik me cilin kemi bërë filmin e parë. Ka vdekur. Dhe disa miq që i kam që janë në pushtet, domethënë, nuk i shoh vetëm në televizor dhe nuk e di më ai kam miq, sepse nuk i kam takuar, nuk mund t'i takoj. Ne kemi një mikesh të përbashkët që unë e çmoj shumë, është shkrimtar i shkëlqyer, njëri shumë interesant, absolutisht ndryshe, me elemente interesante të përbashkëta, ju keni shkuar të dyja në Zvicër, jeni të dyja shkrimtare. Si ka qenë kjo miqësi me Elvira Donës? Ka qenë një miqësi. Për mua e di si është, është bazuar mbi pasionin për lajmin, për televizionin e bukur, për kurse për ty duhet të jetë letërsia një pikë takimi, edhe feminiliteti shumë i veçantë, shumë i rrallë të dyave. Ne na ka lidhur më shumë disidenca. A disidenca? Dhe, do të them, mendimi i njëjtë. Disidenca që në atë kohë? Që në atë kohë, po. Elvira vinte në shtëpinë time dhe është një nga shoqet e mia që e ka çmuar romanin Shkrimtari dhe ishte edhe mikesha e babait tim. Jo vetëm mikesha ime, do më të mikesha e gjithë shtëpisë. Dhe sigurisht mendimi që kishim për Shqipërinë atë hershme, ishim të dyja disidente, unë isha vajzë shkrimtare disident dhe ishte më normale, kurse Elvira nuk kishte disidencë në familje, disidencë të hapur, por kishte një mendim shumë kritik ndaj shoqërisë. Dhe na ka lidhur gjithashtu dhe diçka që është e pashpjegueshme, si sot Montaigne, paskësit e mua, paskësit e lui, sepse ishte ajo, isha unë. Dhe sigurisht letërsia, do më thënë, nuk kam pikë dyshimi, por letërsia, në fakt, është një kënd vështrimi mbi jetën. Dhe disa e shkruajnë, disa nuk e shkruajnë. Atë kënd vështrimi mbi jetën që kanë, do më thënë që mund tjetë i veçantë, i çuditshëm. Ka dhe njerëz që mund të jenë gjeni letrar dhe vdesin pa shkruar asnjë varg, sepse e realizojnë këndvështrimin e veçantë mbi jetën ndryshe. Kurse unë kam patur kohë dhe besoj që nuk mund të jetoja dot pa shkruar. Do të thonë ishte kur takuam dhomën e Grimit, unë ty të mora leje e dashur Besa që do të bëja një pyetje personale. Dhe ti ma dhe lejen. Do ta ndërtoj kështu pyetjen. Ti e mama e Elina Dunit, personazh shumë simpatik i botës muzikës jazz dhe jo vetëm. Duhet, ma do mund jam i bindur i ekranare për kur fëmit realizohen vetë, kur kanë karierën e tyre, jam i bindur. Kur më pyesin cila është kryevepra jote, them Elina Duni. Dhe në këtë sens, duke folur për miqtë të dikurshëm, për miqtë në përgjithësi, unë mësoj që ti ke në këtë jetë ke bërë dy martesa. Pyetja nuk e kam për bashortin numër 2, pyetjen e kam për ish bashortin numër 1, i cili është regjisor i famshëm, personazh shumë simpatik i botës tonë. Unë kam pas gjithmonë qejf se ka qenë ndryshe nga pikpamja artistike dhe jo vetëm. Si e lexon ti sot dhe si e lexon ti si shkrimtare Spiro Dunin? Është shumë e çuditshme sepse do të thoja të njëjtën gjë si për Elvira Donesin dhe ai ishte disident. Domethënë ne bisedat e para që kanë qenë, kanë qenë biseda disidencë kundër pushtetit, kundër komunizmit. Dhe ne kemi ai dikur ka thënë në një ka shkruar në një gazetë që kemi qenë 5 vjet martuar dhe 35 vjet miq. Dhe është e çuditshme që sa herë që takohemi është sikur nuk ka ndodhur asnjëherë asnjë mos marrveshje. Sepse ato që ndodhin midis burrit dhe gruas kanë diçka të përkohshme. Ndërsa miqësia është një gjë shumë më e gjerë dhe na kanë bashkuar arti dhe politika në atë kuptimin e fjalës, siç thash, këndvështrimi mbi jetën dhe e takoj akoma me jashtëzakonisht shumë kënaqësi. Dhe
Dhe vajza ime është shumë e lumtur që ka dy prindër që merren vesh kaq mirë. Ne undam shumë të rinj. Dhe bëm mirë që undam, sepse secili u realizua të paktën për veten time, jetuam diçka pasionante, shumë bukur. Unë isha vajzë e përgëdhelur dhe nuk mendoja që fundi botës ishte fundi një martese. Jo, do me thonë, unë ndava 24 vjeç, kushërit e mia nuk ishin martuar akoma, me mendimin që në këtë moment jam më mirë pa të. Por, kemi ruajtur ajo që na lidhi në fillim, që ishte miqësia, dhe pastaj pasioni. Pasioni ikën, miqësia mbetet. Flasim pak për disidencën. Ti e ke përmendur termin sot 4 herë. Në mënyrë të natyrshme, në mënyrë të qëndrueshme në frazë dhe në mendim, kështu që unë do ta respektoj se disidenca është shumë e gjerë, shumë komplekse, akoma nuk është folur sakt, jo vetëm në botën e shkrimtarëve, jo, po edhe në botën politike e të jetës së zakonshme në Shqipëri. Shqipëria ka pasur një disidencë fare të çuditshme, dhe që së cilës nuk i është bërë asnjëherë një analizë ndershme dhe e drejtë. Ajo që më ka bërë përshtypje për babain tënd, Mehmet Myftiun, me miqësira nga Trebeshina deri e Kadare, natyrisht të tjerët e kanë vlerësuar, në moshën 20 vjeç bën një vëllim me poezi, dashurie, 23, por në të 20-at, fillim të 20-ave të veta, një qasje ndaj dashurisë jashtëzakonisht moderne, edhe pse e ngrohtë, e mirë, bekuar qoftë ai për atë qasje që ka bërë, por ndërkohë i paqet, kundër, e kanë luftuar dhe e kanë detyruar që të shiste cigare në një kiosk, siç sa po thamë. Ti e shprehur në një vend që ti prite mbas ndryshimit të regjimit që demokracia të tregohej e kujdesshme me të. Mendoj unë, duke konstatuar, mbase, hipotetizoj tani, që demokracia nuk u tregua e kujdesshme me të. E para, është e vërtet kjo? Dhe e dyta, pse mendon pse nuk u tregua e kujdesshme? Është e vërtet, sepse libri shkrimtari për të cilin babai, për cilin babait i është hequr e drejta e botimit, për çarek shekulli, 25 vjet rresht, nuk u vlerësua sa duhet në Shqipëri. Unë, do me thënë, e ribotova me fonde private, ndërkohë që ishte një libër, është një libër me një vlerë shumë madhe historike dhe etnografike. Të gjithë personazhet janë të vërteta, dhe një gazetar siceran ka shkuar që është një nga romanet më të rëndësishme të shekullit tonë, do me thënë, shekullit 20. Ka shkuar në një nga gazetat në Zvicër. Në Zvicër, ju bë një nderim shumë më i madhë se sa në Shqipëri, kur doli në frëngjisht libri, shkruajtë në gazetat më të mëdhaja, krye artikull, Le Courrier, krye artikull, gjitha gazetat e vëndit shkruajtën, dhe në Palais Mascotte u bë një mbrëmje për hirtë babaj tim me tre ambasador, dhe më thonë ambasadori dhe nga Kosova, dhe nga Shqipëria, dhe nga Zvicra, me tre kate, në katin e poshtëm u bë diskotek, bas diskutimit ku babaj lezoj dhe Shqip. Dhe njerëzit, sepse kishte vetëm 200 vënde, nuk mund të futeshin dot për të dëgjuar, dhe ata që nuk futeshin dot, rinin në përshkall dhe vinin veshin se mos kapnin dhe një gjë, dhe ishtë gjithë shkalla ishte plot deri lartë, dhe kishte më shumë njerëz për të dëgjuar babajn, se sa pasaj kur filloj diskoteka. Kështu që i është bërë një pritje madhështore këti romani, që nuk i është bërë në Shqipëri, dhe babaj më thoshte gjithmonë që unë të dalë në sipërfaqe duhen 7 tërmete. Nuk e di se sa kanë rënë deri tani në Shqipëri, por nuk janë bërë akoma 7 tërmete të forta. Shpresoj se një ditë kjo vepër shkrimtari, në cilin është edhe personazh edhe janë gjithë shkrimtarët, domethënë është Kadareja personazh, Dritroa Golli, Dragosi Liqi, po dhe edhe Nixhmi Hoxha është personazh. Dhe Kasim Trebeshina është personazhi kryesor. Babai është ai riu me iluzione që në 24 vjeç takon në kampin e përqendrimit komunist ata persona fashist dhe nazist kundër të cilve kishte luftuar kur ishte 12 vjeç. Dhe kjo është gjetja, ai gjendet në të njëjtën qeli me këta persona kundër të cilve kishte luftuar dhe pa që ishin njerëz si gjithë bota, si kishte menduar se ishin me dy koka, përbinësha e tjerë, do me thënë.
Besa, është Zvicra perfekte, siç mendohet në botë? Dhe këtë pyetje e bëj sepse dua të bëj pyetjen e dytë që ka lidhje me imperfeksionin, pra me mungesën e përsosmërisë. Zvicra është një nga vendet ku është më komfortabël, më e rehatshme për të jetuar. Do të thonë, nga pikpamja absolute nuk është perfekte, por duke e krahasuar me vende të tjera, është një vend më i mirë. Është Shqipëria jo perfekte? Shqipëria ka sharmin e gjithçka që nuk është perfekte. Pra, le të themi një entropi maksimale, mungesë simetrie ka Shqipëria. Shumë. Po, dhe pse vjen ti në këtë vend vazhdimisht? Ti vjen vazhdimisht këtu, ti praktikisht bën të njohur librat e tu, është një ngjarje, ndoshta edhe për shkak të sharmit personal, sa herë që vjen këto gazetarët e reja të kulturës, me njerë të intervistojnë, të bëjnë pyetje që mendojnë që janë interesante, provokative, ti përgjigjesh me nonshalancë, me një mos kokçarje shumë simpatike, me dy sytë të bukur bëj qelli. Kam thënë ndonjë gjë që s'duhet ta thoja? Jo, përkundrazi, përkundrazi. Do të them me një lloj sportiviteti shumë interesant. Dhe kjo Shqipëri të gjen ty interesante, po ti si e gjen këtë vend? I ke bërë një skaner? Unë mendoj që Shqipëria është një dashuri nga e cila nuk shërosh dot kurr. Në qoftë se e ke dashur njëra Shqipërinë, do ta duash deri në fund jetës. Me të gjitha të metat, imperfeksionet, korrupsionet, ngritjet e nervave, shiun nga njëherë kur vim dhe presim diell ka shi, por unë këtu ndjej shumë ngrohtësi, kam luksin të takoj vetëm ata njerëz që dua. Dhe nuk deri tani për shkakun nuk më kam disa kohë kam ardhur që në fillim të janarit në Shqipëri dhe nuk më ka ndodhur akoma diçka e papëlqyeshme. Ndoshta, sepse kur i afrohesh diçka e me dashuri, një pjesë e dashurisë të kthehet si refleks. Dhe ndoshta nga që jam njëri pak kritik. A pak kritik? Po, ndoshta, do me thënë, jam njëri që vëre më shumë çka ka të bukur për të parë dhe them me ato gjërat e shëmtuar le të merren të tjerët. Flasim pak për planet e të ardhmes. Më pëlqejnë njerëzit me plane. Më pëlqejnë njerëzit që realizojnë dhe nuk ja përcaktojnë të tjerët dinamikën e jetës. Unë u çuditë kur ti tregove diku që kishe interes për të bërë skenare filmash. Skenare seriale, skenare filmash. Jo domosdoshmërisht në Shqipëri, në vende të tjera. Edhe natyrisht koha ka ardhur gra të realizuara si ty, të artikuluara si ty me libra të mirë qenë dhe të mirë fillt, kërkohen sot për një qasje interesante, nuk e di, filmat amerikan Sex in the City për shembull, ai qasje. Sa e çuditshme se këtë ka thon Figaro, në ka thon natyrisht, në lidhje me diskutohet. Dashurinë Figaro... kohën e komunizmit, po. Tha është një Sex in the City në kohën e komunizmit. Dhe faktikisht këtë dua që ta bëj film me seri. Do me thënë Diana, Monda dhe Anila. Dhe Anila do të bëhen personaje. Po. Është background i viteve 80, është jashtëzakonisht interesant, por sidomos është akoma më interesant në një vend komunist. Kanë qenë interesante vitet 80. Shumë interesante. Kanë patur një lloj një si shpartallim të çuditshëm të brendshëm të njerëzve. Komunizmi ishte dobësuar, ndërkohë akoma nuk e dinim që do të ndodhte një ndryshim i madh, ishte kështu si ishte si në mes. Nuk e mendonim kur që mund të jetonim jashtë shtetit dhe të ishte diçka normale. Do të thonë ishim lindur me idenë që do vdesim këtu, por e çuditshme, do të thonë ajo ikja jashtë shtetit krijonte ishte si një ngjarje, si një tërmet, mund të themi, si një ngjarje e veçantë në jetën e njeriu, por që ai përsëri do të kthehej. Dhe unë personalisht nuk e mendoja kurrë se mund të jetoja jashtë shtetit. Unë mendoja se do vdisja nga nostalgjia. Problemi im është që Shqipëria ndryshoi kaq shumë gjatë këtyre viteve, saqë Shqipërisën unë e kam gjetur Shqipërinë dikurshme më tepër në Zvicër se sa këtu, Shqipërinë e dikurshme. Me gjitha të dhe Shqipërinë, me Shqipërinë e tanishme, jam ambientuar, sepse vi shpesh, sidomos edhe për... Shkojmë tek pyetja e fundit e bisedës tonë pa. Me Ritë, në këtë mbrëmje të kulturës, rëfime nga vendet e haruara, miq të humbur, shumë interesante, drejt të pamundurës,
dashuri në kohën e komunizmit për cilën sa po folëm. Në qoftë se ti, dhe kjo është pyetja e fundit e bisedës tonë, në qoftë se ti do kishe vendosur, ose do bëje plane për të bërë një roman, ose një gjini tjetër, çfarë do, në raport me Shqiprinë dhe Shqiptarin, e sotëm, ose të dikurshëm, dhe do të kishe dashur shumë që ta trondisje leksuesin perëndimor, ta trondisje duke e provokuar, duke e shokuar, duke i bërë thirrje pjesëve relativisht pa kontroluara të unit të brendshëm të asaj shoqërie, kaotike, e jona, në kërkim të dashur, të lumturisë, me një lloj parregullësie rakapjekthëse, nëse do mund ta themi kështu, cilën nga karakteristikat e shqiptarëve do kishe përdorur për të qenë bindëse, për t'ia dalë? Kurajon. Kurajon. Po, më thonë është, bile mund të them, po, kurajo, kjo është, edhe kurajon e kam përdorur tek këto tre femrat që tre gratë që shkojnë jashtë shtetit, po se janë kurajoze. Mund të kenë shumë defekte të tjera, domethënë kurajon dhe atë bujarin. Këto janë dy karakteristika shqiptare që më pëlqejnë shumë. Tani meqense është fundi, desha të lajmëroj të them që kam një promovim të këtyre 4 librave që ekzistojnë në Shqip, në frëngjisht kam 11, bashkë me Rita Petron, në 3 shkurt, të restoranti A La Santé, në orën 7:30. 19:30. Po, 19:30. Rita Petron. Se nuk keni luetur mend që ta bëni 7:30 në gjezi, dhe pse interesante të përshqyqen. 19:30 dhe moderator kemi mikun ton të përbashkët, Rezar Xhaxhiu. Dhe më thonë, Rita kam romanin e parë, unë kam këto romanet e tjera, dhe të të bëjmë një bashkëbisedim të restoranti A La Santé. Tirana është kryeqytet ku duhet të ndodhin më shumë për hir të vërtetës ngjarje të tilla, është pjesë e ngjarjeve të elitës interesante kulturore të Tiranës, gjithë ata që përmende, zonja Petro, Rezar Xhaxhiu, i shkëlqyer në profesionin e vet, duhet jetë ngjarje interesante. Po, mos është ambient i vogël për gjithë ata kureshtarë që mund të vinë, apo se njeriu e gjen vendin. Ke shkallët ka. Ke shkallët, po. Por shpresojmë që do të mbrëmje selektive. Edhe një gjë në fund, Beza, nuk dua të subjektivizoj se jam në brëndësi të ngjarjeve dhe të kërkesave që një gazetar ka sot, nuk mund t'i thuash, nuk kemi kone Gjina Lollobrigjidës, nuk mund t'i thuash një gruaje e bukur si e bukur nga këto pallavrat e kohës që jetojmë. Por, duke pasur parasysh që t'kam përballë dhe jemi krejt në fund të bisedës, do të bëj një pyetje që dua ta bëj. Ju jeni një gruaje e bukur. Pyetja është: Kur e keni ndjerë ju veten më të bukur në dinamikën aq vjeçare? Kur? 15, 25, 35, 45, kur? Unë do përgjigjem me shumë sinqeritet, megjithëse duket e pabesueshme. Kur isha 15 vjeç, stilja rrugës dhe thonë sa e bukur, sa e bukur, sa e bukur. Kthehesha dhe shikohesha në pasqyrë me idenë që do shikoja një bukuri dhe zhgënjehesha. Dhe thoja, o Zot, për këtë fytyrë, thonë ata kështu. Dhe kështu ka kaluar koha, do me thonë, gjithmonë dhe them, o shqyqyr që të tjerve ju duke me bukur. Sepse unë vetë, faktikisht, kjo ka qënë drama ime, nuk më duke jasë njerë vetja e bukur. Dhe thoja, të paktën të tjerët janë ose gjenero, ose bujar, ose a shumë shikojnë. Kështu që unë këtë gjë duhet të pranoj. Prandaj s'mund të them që më është... që kam një moment në jetën time ku më ka pëlqyer më shumë vetja. Dhe mbi bukurin, kam një kapitull të tërë tek rrëfime nga vendet e harruara, sepse kjo ka qenë një sëmundje familjare dhe babait nuk i duke vetja i bukur. Kështu që dhe njoh tashi mua më bëhet qefi, është kot them që më bëhet shumë qefi që duke me bukur. Por mbaj mend që në moshën 15 vjeçare sa e zgënjur kam qenë përpara pasqyrës, mbasi gjatë gjithë rrugës më kishte thënë sa e bukur, sa e bukur, sa e bukur, dhe thoja, "Wow, kjo është për këtë thon." Kështu që falenderit shumë. Ishte kënaqësi që ti ishe në studio me mua sonte.
Falënderit dhe shpresoj se nuk kam thënë gjëra që nuk dalin, që dalin jashtë. Mos u shqetëso. Në televizion sot dëgjohen kornizave. Dëgjohen shumë çka, kështu që le të njihen me një shkrimtare interesante. Publiku edhe ta duan e ta afrojnë e të lexojnë, pastaj le të nxjerrin konkluzionet që duan. Dashur teleshikues, shikosi janë shkrimtarët, edhe njerëzit kudo qoftë që janë ata plot drama, plot dilema të brendshme, kjo pastaj e bën edhe njeriu interesant. E rëndësishme është e vërteta. E rëndësishme është integriteti personal. Lufta për të drejtën dhe të vërtetën. Kto. E vërteta një. Integriteti dy. Nuk shëmben kur. Ne do të takohemi të martën që vjen, deri atëherë ju paçi një javë të mbarë.